transmetim të drejt për drejt me vizionin e pasdite, si kurse edhe ju thash që në nisjen e sot do t'jemi në të pjesë të dytë me tenorin e njohur Gerald Murej, i cili sot do t'jetë në një bised ekskluzive sa i takon lajmi që është bërë baba. Ju ftoj të ndiqni një insert, ndërsa unë e mirëpres me shumë kënaqësi në studio. Tenori i njohur Gerald Murja, solist në teatrin e opera dhe baletit, është një nga zërat më të fuqishëm të skenave, ku këndohet muzikë klasike. Prej vite është një nga emrat më të njohur të artit dhe i përzjedhur në shfaqet më të mëdha të muzikës. Gerald Murja është artisti që flet me talent dhe shumë pak për jetën e tij personale. Por, prej disa muajsh, Geraldi është bërë baba, dhe ky lajm i surprizoi të gjithë. Kjo sepse ende nuk e dinin që kishte një vajzë në jetën e këngëtarit, e aq më shumë që bëi fjalë për pritjen e një fëmije. Siç duket, Geraldi i ka bërë të gjitha larg syrit të publikut dhe larg rrjeteve sociale. Sara është partnerja e këngëtarit, një vajzë bukuroshe dhe me sy të qeshur, është ajo e cila i ka rrëmbyer zemrën Geraldit. Si është jeta e Geraldit tani, si një tenor në skenën e teatrit të operas dhe baletit dhe si një baba e një bashkëshort në shtëpi? Si do të ndahet ai mes muzikës dhe familjes? Sot në studion e Visionit të pasdites për të na rrëfyer eksperiencën e tij si një baba i ri, Gerald Murja. Gerald, mirë se erdhe, është shumë kënaqësi të të kemë në vizionin e pasdites dhe mbi të gjitha për të folur për Gesari. Faleminderit shumë për ftesën, kënaqësi. Pikë së pari po të uroj, tashmë Gesari është bërë 2 muaj, duroj që të ketë jetë gjatë dhe plot shëndet dhe siç do ti dhe Sara ta ketë gjithë jetën e vet. Besoj këto 2 muaj kanë qenë plot emocione, ndjesi të reja, më trego pak si ke përjetuar. Domethënë emocionet kanë vazhduar që momentin e parë që unë kam marrë vesh bashkë me Sarën që do bëheshin prindër edhe kanë qenë disa muaj plot me ankth, po edhe me kënaqësi, edhe ishin disa ndjenja që nuk mund t'i përshkruaj dot. Edhe sot e kësaj dite që Gesari është 2 muaj sot, përsëri e kam atë emocionin edhe ndonjëherë mendoj, oh, jam baba, po jo, akoma se kam... nuk e mësuar me ide, no? Më duket si ëndër, akoma. Është bashkim emrash? Po, Gerald Sara, kështu që rrëdimisht besoj ka qenë bashkim emrash. Ishte një propozim nga ana e babait, i cili tha, pse mos t'ja vendosim djalit shu edhe direkt. Pash edhe kishe lidhe dhe me ishe një mbret tibetian. Kështu që shkon të fix. Gesar, kështu që ishte në regu. A ishte i pritur Gesari, pra i kishe bërë planet për familjen, apo ishte një surpriz nga Zotit, a quajmë kështu? Mund të them pak nga të dyja. Do më thëmë, kërë e morem vesh, do vinte në jetë Gesari, ka qenë në periudha që unë kisha recitalin tim të parë, që partneri kryesor që ne kam mbështetur ka qenë dhe Vision Plus. Pa. Edhe ka qenë fillimet e provave me instrumentistët, edhe nuk isha mirë ato 2-3 ditë, po akoma nuk e shpreja edhe shokëve të ngushtë që ishin bashkëpunëtorë. Deri sa ata e zbuluan, tha, që ka ndodhë, nuk po përgjigjesh mirë në prova. Mbaruan provat, si mbaruan copa-copa, edhe ullëm kafe, ishte ora 9 e darkës e tjetë, edhe i thash shukë shukë e kam halin. Po kjo nuk ishte hal. Hal i bukur. Cilat ishin frikrat më të mëdha që kishte Geraldi, sepse djali i ri pa tjetër ndoshta dhe ende nuk ndje i gati për të bërë baba, por çfarë mendoje? Pse ishe i frikësuar? Ani, frikrat më të mëdha, sidomos ne që jemi të rinj, edhe besoj se gjithë të rinj, problemi më i madh është pjesa ekonomike, që duhet me pas një shtëpi, duhet të kemi të dy ndonjë punë të mirë, që okay, ne mund t'ja dalim, po duhet me mendu edhe për të voglin ose për të tjerë që mund vi më vonë. Edhe kjo ishte frika më e madhe, por si që tonë, fëmija është bekim, Zotin a i soli gjitha, ne morëm shtëpin tonë, kemi punë të mirë të dy edhe dash Zoti. E të vetën pak doja të ta thoja, në momentin që vjen një fëmijë, paktën ata që e kanë thonë që të vjen dhe një bekim në shtëpi, kështu që të gjitha këto frikra që janë shumë normale dhe unë të falenderoj për sinqeritetin sepse besoj shumë të rinj në momentin që bëhen prindër dhe janë të rinj, të paktën në Shqipëri e kanë nëse nuk është pengesa më e madhe. Duke qenë se nuk besoj se ka ndonjë të rinj që nuk i do fëmijët, është çënia më e bukur, më
Ti e përshkruve, po edhe e kalove pak shpejt të momentin kur tu da lajmi nga Sara se do të bëshe baba. Ma trego pak si ka qenë ai moment. Isha pak nervos, them drejten. Ma tha, po unë gjithë kohës kisha menduar, ndoshta... Karrierën më shumë? Jo, te kjo pjesa karrierës ka menduar edhe më përpara që duhet t'i bëj paralel të dyja dhe karrierën edhe familjen, duke qenë se kam pasur edhe një kushërir e kam, që jemi gjithë në shtëpi edhe ajo e mbaj mend që ku ka qenë një muaj që deri tani që është 5-6 vjeç, që e kam rritur edhe i kam ndjekur ato etapat e rritjes edhe thoj me vete kur do ma sjell dhe mua Zoti një fëmijë që ta kem ta ndjehet kënaqësinë. Edhe paka shumë i kisha bër planin për të pasur një fëmijë, po mendova ok, janë planet e Zotit, e nuk është se e mora shumë seriozisht. Vetëm kur erdhi lajmi që aty zdia ku çkoja më përpara. Besoj shumë emocione. Tani unë jam surprizuar, besoj edhe shumë të tjerë momentin që kanë marrë vesh lajmin që ti e bër baba, sepse ke qenë po them shumë hermetik, mund ta them bindshëm këtë gjë sepse nuk e postuar as Sarën dhe jo më lajmin që ajo do të bëjë nën dhe ti baba. E drejtë. Pse kjo zgjedhje për të qenë kaq e rezervuar? Kam parë shumë VIP-a në thonjza që sapo marrin lajmin që do bëhen prindër, fillojnë ato foto, jo puthjet e barkut, jo tullumbace, jo rozë, jo blu, edhe këto më duken shumë too much, domethënë shumë duket sigur e bëjmë vetëm për njerëzit e tjerë, jo që të kënaqen për veten e vet. Dërsa un kam preferuar që ta ndaj vetëm me rrethin e ngushtë shoqëror me familjen, që familja është mbi gjithçka. Sigurisht. Edhe besoj jam më i lumtur që kam bërë këtë zgjedhje. Pavarësisht se ti je një personazh publik, je munduar patjetër ta ruash këtë pjesë, besoj Sara nuk është pjesë e kësaj botës së artit. Jo. Si e njohur me Sarën? Me Sarën. Cilën në fakt dua ta uroj publikisht sepse sot ka edhe ditëlindje, kështu që Sara besoj po na ndjek, e urojmë të bëhet 100 vjeçë. Faleminderit shumë, faleminderit. Ke qenë ti që e ke postuar si rall her nga këto postimet që bën gjëra. Po me që do vija tek ju do bilte më mirë tash po e para pri. Me Sarën jam njohur normal në këto ambientet e ku ulemi gjithë në për kafe edhe pas shumë përpjekjesh, pas shumë muajsh. Okej, më dha një mundësi që të dilja me të, po edhe kjo pjesë e dalurës, unë e mora vesh, e kam morë vesh mas një viti që në një tavolin tjetër ai kishte ul bashk edhe 4-5 shoqe të tjerë. Ndërkohë që ne ishim ne të dy këtu, kishte marrë edhe bandën me vete. Edhe shoqet që duhet të vëzhgonin. Edhe unë mas një vit e ca 2 vitesh e mora vesh që kështu tha ta kam bërë mos tash. Ka dashur edhe konsensusin e shoqeve të veta. Tani mendohet që të gjithë djemt të cilët janë pjesë së botës së artit, aq më tepër e muzikës sikurse edhe je edhe ti janë romantik. Si ka qenë propozimi për Sarën? Si ka ardhur? Okej, propozimi ka ndodhur para disa muajsh, ishim në Kosovë, kishim planifikuar, më erdhi një mik bashkë me të fejuarën e tij nga Amerika, së bashku me shokun tim Gush Brunon, Bruno Three Dots, e kam shok të ngushtë që rrim bashkë. Edhe ai më mendoi për gjithë organizimin, shkuam në Kosovë, ishte një vilë pre druri atje. Edhe me fishek zjarë, ajo nuk e priste fare, ishte kështu me rroba shtëpie, si e thonë. Edhe aty i propozova edhe. Propozim romantik që si që ka hije një artisti. Dhe besoj nuk ishte se si të ezitonte, ka thëmë po dhe vendoset që të celebrosh dhe anë jeni të martuar? Po, të martuar. Para ca kohësh, aplikova për këtë vizën amerikane dhe më doli dhe tani është shumë e mërzitur. Tha do të aplikoj edhe unë që të shkojmë të dy bashkë, se të shkosh vetëm ti. Dasëm nuk keni bërt, paktën nga sa kam parë nga rrjetet sociale. Për momentin jo, edhe duke qenë se ne verioret kemi qefi që këto dasëm, atë jo vinë dajat edhe babaj e ka kështu. Besoj vitin tjetër me pak sakrifica, duke qenë se kishim goxha shpenzime për shtëpinë e re që morëm, për mobilimin edhe. Tani mundohemi punojmë nga pak edhe pak mendimin e familjarëve. Tani më lejoj që të ta them edhe një herë, më pëlqen shumë sinqeriteti që ke në këtë studio për të treguar ndoshta edhe vështirësitë që has një tenor i ri, një artist që në fakt zërin e ka brillant, është pjesë e teatrit kombëtar të operës dhe baletit, por shpesh herë në Shqipëri nuk është kaq e lehtë. Të gjithë ndoshta kur ju shohin në skenë mendojnë që fusha juaj është një mundësi e mirë për të patur një jetë të lehtë, por me sa duket nuk është kështu apo jo. Sidomos muzika klasike në vendin tonë nuk është se vlerësohet ashtu siç duam ne të vlerësohet, pavarësisht se
kjo pjesa e pagave, falenderojmë edhe kryeministrin si rallë e erë një njërë, që ne ka bërë të mundur edhe rritën e pagave. Po Sara, që profesioni ka? Sara ka mbaruar për estetik, por kemi menduar të rritët dhe pagesari dhe të hapet ajo qëndrën e vetë dhe... Unë uroj që çdo gjë t'ju shkojë ashtu siç e keni menduar dhe aq më tepër me bekimin tuaj të vogël. Si e ndan kohën mes punës? Se un kam parë që je shumë i angazhuar, madje djeg e patur një shfaqje dhe duket se nuk e ke lënë punën pas dore, apo jo? Është e vështirë? Sidomos ditët e parë ka qenë shumë e vështirë. Nata e parë kur e sollim gesarin në shtëpi. Po. Fillonte qëndë çdo gjysore, kështu ishim kështu si min mes sahat, kupton? Gjithkohë zgjuar. Edhe tani sigurisht normalizuar pak, por prap jemi kështu. Musa po erda këtu më duk sigurisht e mëngjes, kupton nga që të zhjumë e gjumi, erda, edhe e kemi humbur parat e sensin e kohës, por është edhe knajsi më vete, nuk e di, është e papërshkrueshme. Si do mos tani që është 2 muaj, po më vonë, akoma... Kujtë i ngjan, ty apo Sarës? Po tani, nuk e di. Edhe pse jeni të dy shumë simpatik, një qitë shumë i bukur, është të shë... Faleminderit, po duket fëmija në fillim dhe gesari më gjanë të muën, më vonë, tani ka marit qikije dhe Sarës. Edhe nuk ke kemi vendosur e kohë më këshu. Tani më shpresoj shumë që ju të arrini atë planin dhe atë dëshirin që ka baba jot për të realizuar një dasëm si pas traditave që keni në veri dhe shpresoj që të kemë sërish ty dhe Sarën, pëse jo në studio. Me shumë kënajsi, pa tjetër, ti e mik, jo vetëm i pas ditës, po tashmë edhe imi është shumë kënajsi, gëra që të kisha në vizionin e pas ditës, unë uroj që gesarit këtë jetë gjatë dhe si ti edhe Sarën. Shpresoj me herën tjetër do vim të tre bashkë në studio. Me kënajsin më të madhe, jeni të mirë prit. Faleminderit, kënaqësi. Ne do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi pas pak.